kryetarin e Partisë Demokratike, Magjistër Nagip Aripe. Përshëndetje gjithashtu edhe për kryetaren e Forumit të Gruas, zonjën Adelina Bruçaj Hasani. Përshëndetje për veteranët e luftës, gjithë ju anëtar të Partisë Demokratike dhe simpatizantë të Partisë Demokratike. Nderuari kryetar e Magjistër Nagip Aripe, na e ja kështu kokën larg gjithmonë në Covid, sepse ti je kryetar me plot kuptimin e fjalës, sepse ti ke punuar, ti ke investuar në Covid, e askush tjetër deri më tani. Më besoni të nderuar se asnjëherë deri më tani nuk kam pasur kaq shumë emocione para publikut. Sot kam, e dini pse? Sepse sot jam para vendasve të mi. Sot jam para letovitasve. Ju falenderoj për përkrahjen dhe mirë se keni ardhur të gjithë. Vendasit e mi, e shihni këtë objektin e vjetër të shkollës fillore. Kjo ishte e vetmja ëndër dhe e vetmja shpresë që ne të kemi ambulancën në fshatin tonë. Edhe kjo ëndër u shua me djegjen e kësaj shkolle të vjetër. Dhe tani të nderuar, ju e dini shumë mirë. Unë e di se letovita ime janë të ndërgjegjshëm dhe janë të vetëdijshëm dhe ata do ta hedhin kokrën vetëm për Partinë Demokratike. Vendasit e mi të dashur, në për rrugët të cilët ne ecim çdo ditë, janë vepër e Magjistër Nagip Aripes. Rjeti i kanalizimit gjithashtu është vepër e Pokëtis Zotriu këtu. Ndriçimi i fshatit gjithashtu është vepër e Pokëtis Zotriu. Ju kujtohet të nderuar, ju kujtohet unë edhe fëmijët tuaj sa kemi udhëtuar, sa jemi maltretuar duke shkuar për ndjekur mësimet në shkollën Ali Bektaçi në Nesaj. Dhe po ky zotri këtu, ky zotri na bëri këtë objekt kaq të bukur që e lexojmë sot. E të nderuar këto dy drita kaq të bukura i kemi dhuratë nga pushteti aktual. Vetëm këto dy drita nuk arritën ta përfundojnë as në qiellin. Unë e di se ju jeni të vetëdijshëm. E di se kujt ju do t'ja herrni kokën. Të nderuar, më kujtohet një rast që unë e kam shumë të freskët në mendjen time edhe pse është mos i kohë, kur unë isha në klasat e shkollës fillore, kur unë promovova librin tim të parë. Unë nuk e ftova kryetarin e komunës Nagip Aripin, sepse friksohesha më mirë të them se as që do më ambiste mendja që kryetari do të vinte. Mirë po, pak minuta para se të fillonte promovimi i librit, kryetari Nagip Aripi së bashku me kolegët e vetë të punës erdhi, nderoi dhe madhështoi promovimin tim. Unë të nderuarit e mi, nuk ndihesha as i gëzuar as për promovimin e librit tim, sa unë ndjeva e gëzuar që kryetari madhështoi atë promovim. Dhe unë, pasi që kryetari më diti atëherë mua të më respektoj, të më nderoj, sot unë e respektoj atë. Sot unë e nderoj atë duke e përkrahur. Edhe pse më janë kërcënuar. Edhe pse kanë urdhëruar që prindim të largohet nga puna vetëm se unë jam në Partinë Demokratike. Unë pra përkrahin Nagip Aripin. Të nderuarit e mi, askush nuk mund të ndroj
lloj bindjen time politike, sepse mos harroni që asgjë në këtë botë nuk është e përjetshme. Asnjë udhëheqje deri më tani nuk ka qenë e përjetshme. Prandaj unë Partisë Demokratike që tani ja uroj fitoren. Duke ju falënderuar për ardhjen tuaj, unë, si këshilltare e mundshme në Kuvendin Komunal të Bujanocit, kërkoj nga ju të nderuar vendasit e mi, që në 6 maj të rrethoni numrin 1 në krye me barkën e listës Magjistër Nagjet Arifin, sepse s'ka ma mirë se me falen